Ju ndoj që të gjitha ngjarjet e javës nderuar shikues përmes këtij materiali të përmbledhur, ndërkohë që përmes një introje tani do të ndjekim mbi 20 ditë protestë të banorëve të Unazës së Re, që në fakt ditën e njëjtë, teksa zhvillohej seanca plenare, ata kanë protestuar përpara kuvendit të Shqipërisë, si gjë që u tensionua, pati rreth 13 efektiv të policisë të cilët u lënduan, u plagosën, por edhe në radhët e protestuesve pati të plagosur. Do të ndjekim intron, kthehemi në studio me zotin Artan Lame. Edi Rama është një hajdut. Ky nuk është projekt për qytetin e Tiranës, ky është projekt për vilën e Surrelit. Kategorisë zaptuesve profesionist, as nuk bëhet fjalë, as një lloj tolerance, zero. Banesa është e shenjtë. Mbrohet me Kushtetutën e Republikës së Shqipërisë. Për ta 40 që janë legalizuar, sigurisht do bëjmë shpërndim. Por do të çojmë prokurori dosjen. Kush ja u ka bërë ato legalizime? €2.000 për 1 centimetër të kësaj rruge. Bonus i gjiras 3 vjet. Çfarë duan më shumë? Largoni që atë. Jemi në studio tani për të nisur intervistën me Kreun e ALUIZNI-t të zotin Artan Lame. Zoti Lame, përshëndetje, mirë se erdhët në studion e Kjo Javë. Mbrëma, mirë se u gjej, juve. Përmes kësaj intro e pam rreth 20 ditë protestë, zoti Lame, që ka përshkallëzuar çdo ditë më tepër, ka shumë irritim mes banorëve. Dhe unë intervistën me ju dua ta nis me një pyetje konkrete. Banorët pretendojnë se nuk janë njoftuar zyrtarisht ose me një shkresë zyrtare, por e kanë kuptuar që shtëpitë e tyre do të prishen nga kryqet e punonjësve të institucionit. Pse ka funksionuar kështu? Si qëndron e vërteta? Pse duhet njoftoheshin në këtë mënyrë? E para njëherë, banorët nuk janë njoftuar akoma, se procesi i përmbylljes së të gjithë të themi procedurave, njerëzit kur dëgjojnë fjalën procedura thonë letrat i bëni si doni, po nuk është kështu, letrat nuk bëhen si duash. Pra procesi i përmbylljes procedurave është në mes. Që do të thotë që ka mbaruar projekti, u miratua projekti, është dalë në terren që është bërë, të themi janë vënë vijat në hartë me një grup punet përbashkët midis ARRSH-së, që është të themi drejtoria e rrugëve, po të themi një term që e kuptojnë më kollaj njerëzit, me ALUIZNI-n, me ZRPP-n, me hipotekën, me inspektoriatin e teritorit, me Bashkinë e Tiranës, pra të 5 institucionet, dhe kanë përcaktuar themi cilat objekte prek projekti. Në sarëm e bëj shënjën kështu zigzake dhe jo 2 vija të drejta, sepse natyrisht një objekti mund t'i bjerë 3 qereku, po do të thotë që merret i gjithë objekti në shqyrtim, e kështu me radhë. Dhe pas kësaj faze, është dalë në terren, pra janë përcaktuar këto objekte, dhe jam i prirur të them që ajo historia e kryqeve ka lidhje me këtë fazë, pra me objekte të cilat i intereson projekti. E prish, nuk e prish, i merr vetëm tokën dhe nuk prek objektin, merr një pjesë të objektit dhe lën këmbë pjesën tjetër, është tjetër gjë. Ka leje ndërtimi, leje legalizimi, s'ka leje legalizimi, ka leje ndërtimi e kështu, se janë shumë tipologji, i shohim më mbrapa, prandaj them i intereson objekti, jo që projekti, jo që i prish projekti. Dhe pas kësaj fillon faza tjetër, për secilin prej këtyre merret shqyrtohet dhe merret vendimarrja. Ju është kërkuar banorëve dhe do vazhdoj t'ju kërkohet informacioni dhe të dhënat dhe dokumentacioni që disponojnë ato jashtë institucioneve, sepse ne prap nuk duam të luajmë rolin e njerëzve që rinë për zyra dhe thonë tani hajdeni këtu ke neve,
të na jepni llogari, por informacioni që nuk kemi mundur ta mbledhim temi nga tereni, apo që dokumentacion shtesë që mund të kenë vetë qytetarët. Këtu kur them qytetarët nuk them vetëm ata me problemin e legalizimit, sepse janë një mori, janë mos gabojun 8 tipologji të ndryshme pronësie, po i quaj, dhe pronësie, ndërtimi dhe toke që kap zona e Unazës. Po, dhe do të sqarojmë të gjitha me radhë, po kur ju thoni nuk janë njoftuar ende, ç'do të thotë kjo? Do të ketë një fazë për njoftimin e tyre? Natyrisht, pasi të bëhet vendimarrja për secilin, dhe për këtë drejtoria e rrugëve, vetë drejtori i përgjithshëm, zoti Qendro, për ditë pret në zyrë dhe për ditë thotë, ore, kam pritur sot 10 veta, kam pritur sot 20 veta, kam pritur 30 veta, kam pritur grupe nga banorët, kam pritur grupe banorësh me përfaqësues me avokat të tyre, kam pritur me deputet të tyre, që ju shpjegoj si është situata dhe ju shpjegoj, dakor, ti çfarë tjera dokumentash ke, po i ke çuar këtu, jo si kam çuar, okay, silli e kështu me radhë. Prandaj them që është një proces që nuk ka mbaruar akoma, shumë shpejt për të Po kur ndërhyjnë punojësit në rrugë për të hequr pemë, për të hequr semaforët aty. Pemët nuk janë të banorëve, pemët janë të bashkisë. Gjithsesi krijohet. Që do të thotë, qofse duam që projekti të avancojë, ka 2 komponente. Njëra është pjesa dhe nuk dua të bëj këtu as të themi omni sapientin që i di të gjitha. Pemët janë, dhe po japim gjykim të themi thjesht personal në këtë pikë. Pemët janë bashkisë. Bashkia vendos, po, do t'i heq këto pemët sepse do t'i çojnë filan vend. Se pemët do hiqen aty. Biem dakord gjithë që pemët do hiqen, se do zgjerohet rruga. Për pemët do i kërkojmë të themi llogarinë ndonjërit. Natyrisht bashkia i ka në fakt duket si situata alarmi që vjen kufiri për të që gjithçka do të përfundoj këtu, kjo ishte ideja. Po kur thoni që kryqet janë vendosur dhe shpjeguar. Kryqet nuk kanë vënë, mos më kërko llogari për kryqet, sepse nuk e kam iden fare. Jo, nuk e kam fare iden. Jo, dua t'ju pyes. Besoj që kam përshtypjen, mos qofsh e gabuar, që bëhet fjalë që janë shënuar të gjithë objektet që e përsërisë që i intereson projekti, pra që në një mënyrë apo në një tjetër i prek. A mund të ndodhë që të ketë kryqe, por nuk do të prishen? Po, patjetër. Sepse të thash, është një fazë të kalosh të kesh 2 vija në një projekt, është një fazë tjetër që këto 2 vjet në projekt ti hedhësh në një hartë ku janë të gjithë objektet, dhe është një fazë tjetër pastaj që të lidhësh këto vjet ke hedhur në hartë dhe i ke lidhur me objektet, të shkosh të trokasësh në derë dhe t'ju thuash që cilët dëmtojnë, cilët jo, cilët do prishen si objekte dhe cilët jo. Zoti Lame, sa objekte skualifikohen në objektin për zgjerimin, në projektin për zgjerimin? Deri tani, dhe mundohem të jem sa më i kujdesshëm në shifra, sepse jemi vazhdimisht në rakordim me të 5 këto institucione që thamë, pra për të mos dëgjuar shifrat ndryshme, sepse edhe njerëzit edhe duan informacion, edhe nuk njerëzit, gazetarë dhe politika, unë shoh 3 komponente në këtë mes. Pra, për të mos thënë 4, që janë njerëzit e interesuar, pra gjithë ky komunitet banorësh atje, janë politika që i fut duart kur ka interes, janë media dhe gazetarët që bëjnë detyrën e tyre, por që duke qenë gjithmonë të etur për informacion për t'i hedhur publikut, ndonjëherë marrin, do thënë, si do të thonë, na vënë neve në presionin dua patjetër një shifër, dhe pastaj kur ne më japim një shifër sot dhe nesër del se ka ndryshuar se televizin gjërat, atëherë prapë sulmohemi pse djena thatë kështu, sot na thoni kështu, pale qarë ka ndodhur. Pra shumë kollaj ti stresosh njerëz dhe t'ja ushtosh stresin. Dhe plus kësaj është dhe gjithë publiku tjetër, të lutem, po e kapim në gjithë aspektet, ta kapim në gjithë aspektet. Plus kësaj është dhe gjithë publiku tjetër, që nuk preket direkt nga kjo gjë, por që në një farë mënyrë prekemi të gjithë. Që do të thotë, prekemi të gjithë, sepse edhe atë që ka premtuar qeveria, dhe që po e thotë, që bonusin me 3 vjet qera, qeveria nuk ka një gërshër dhe letër atje dhe pret lek me gërshër dhe thot tani merrni këta. Ato lek do i marrin nga xhepi im dhe joti. Bjem dakord në këtë pikë që ato lek për t'ia u dhënë këtyre qytetarëve dhe bën mirë, do i merren nga xhepi im dhe joti. Dhe ne po bjem dakord që po, meqense nuk duam të shohim fëmijë dhe gra në rrugë të pastre, po do t'ja u japim këto para nga xhepat tonë këtyre qytetarëve. Pra, këtë thash, prandaj them për punën e shifrave. Ti kthehem atëherë edhe një herë shifrave. Po, sa objekte? Aktualisht rezultojnë 217. Prap, më fal, 207. Prap, plus minus 2, plus minus 3, pse? Sepse ka dhe objekte cilat nuk kanë asnjëri aty.
Pra është trokitur nga këto grupet e përbashkëta dhe s'ka dalë asnjëri, nuk ka. Nuk janë të pabanuara. Dhe kur është bërë skualifikimi? Nuk është bërë skualifikimi, nuk është bërë akoma skualifikimi, nuk është bërë. Jemi akoma në fazën që po rreshtohen të gjithë objektet që preken. Sepse parat nuk jepen me skualifikimin. Ose edhe të themi dëmshpërblimi për banesat që janë të ligjshme. Nuk i jepen se thot ALUIZNI është i ligjshëm apo është i paligjshëm. Ligji, pa dashur të hidhem nga një temë në tjetrën, po të mbyllim mirë këtë punën e shifrave. Pra janë 207 objekte, plus minus 2-3, pse? Sepse thash, ka pas dhe objekte në cilat nuk ka pas njëri. Kanë shku një herë, kanë shku dy herë, kanë trokit. Natyrisht, në atë lëmsh objekte, natyrisht që do të ashnojmë këtë objekt me një kod, që ta marrë vesh që ky kemi vajt, ky s'kemi vajt. Pastaj është, thash, këtu është pjesa e politikës që kap gjën, ndoshta mund të ketë qenë pa kujdesshëm edhe nga ata që jo po pse e bën me Kryqi, ai ta bëni me rreth. Më kupton, kur duam të politizojmë gjërat dhe të stresojmë njerëzit, sidomos ata që kanë një hall, është shumë e lehtë pastaj. Dhe këto janë objektet, pra 207, që thash janë objektet që i intereson në një mënyrë për një tjetër projekti. Tani, 207 objekte, vetëm pjesë, sepse duat kaloj edhe tek ato që janë... Nga pallatike Shigjetat deri tek Shqiponja. Dhe te ish Shqiponja. Se e dija që Shqipëria ishte vëndi Shqiponjave pa Shqiponja, se i kemi vrarë gjitha, po tani doli që edhe sheshi Shqiponja është pa Shqiponjë. Dhe u bë mirë se më thuajti mua si mendonte politika, ta bënte mbikalimin aty duke lënë Shqiponjën aty. Se këta dolën në rrugë edhe për politika, dolën në rrugë edhe për këtë që pse hoqën Shqiponjën. Mund na thuash ti mua si mund të bëhet mbikalimi atje pa hequr Shqiponjën? Mos i, do të thënë, ta them ty si gazetare... Pjesa tjetër flet që mund vendosë diku tjetër Shqiponja. Ta them ty si gazetare, në kuptimin që sa e lehtë është luash me ndjenjat e njerëzve që kanë faj, që kanë hall. Sa e lehtë është. Dhe sa e lehtë është të... Edhe unë zoti Lame duhet t'ju pyes nga ana humane, sepse ju thoni 3 vite që përmendni për këta banorë. Por nga ana humane, 3 vite hiqet qiraja, po më pas kanë jetë aty apo jo? Po, ajo treshi nuk është gjetur me abrakadabra. Do të sa t'ju themi, apo me kungulleshka, t'ju themi një është pak, t'ju themi 2 jo, t'ju themi 5 jo, 5 është shumë, hajde bjem në mes, nuk është gjetur shumë. Ka një logjik caktuar, që vjen prap nga e shkuara. Dhe këtu nga kjo shkuara, do doja të thoja edhe një gjë tjetër. Deri në 2014, pra madje edhe projektet e para fare të kësaj qeverie, përfshirë dhe projektet e para të kësaj qeverie, të thoshin dil jashtë se shtëpia do prishet. E ke pa leje, shtëpia do prishet. Që do të thotë, gjithë epoka e qeverisë para ARRSH-së, në 2 mandatet e saj, pa përmendur epokën e qeverisë para ARRSH-së, pra të projektet e kohës Fatos Nanos, apo projektet e qeveria Meksi nuk zorë se ka në rezultate këtij lloji, po pra gjithë projektet e bëra në këtë vend deri nga viti 2014, të thuaj dil jashtë se shtëpia do prishet. Njerëzit kanë ulur kokën, opozita e atëhershme nuk ka dalë në rrugë të thojë që çapo i bëri njerëzve, sepse ka një logjik të caktuar që një projekt infrastrukture është projekt infrastrukture. Shqiptarët e moshës tonë, pak a shumë, nëse ti je më erë se unë, ka një shprehje kur ju prishin shtëpia, thonë mëra plani. Aty kur thonë mëra plani e konsiderojnë që nuk e çaj bën, ajo është të erdhi nga Perëndia. Edhe ata nuk janë kundër projektit. Ata duan të shpërblehen. Po. Dhe njerëzit nxirreshin në rrugë i thonë dil tra plani do bëhet rruga. Ata që ishin pa dokument pronësie. Si? Jo të lihen në rrugë. Unë po të them, deri në 2014, përfshirë dhe projektet e para, po të denoncoj dhe projektet e para të kësaj qeverie. Deri në 2014, njerëzit nxirreshin në rrugë i thonë dil jashtë se do të prishet shtëpia. Nga 2014, pikërisht për shkak të ndjeshmërisë së kësaj qeverie për këta njerëz, u mendua që u tha tani nuk mund nxjerrim njerëz në rrugë pavarësisht se janë pa leje. Dhe u fut koncepti i bonusit qeras. Fillimisht ka qenë me 2 vjet, tashmë është bërë me 3 vjet, me logjikën që në 3 vjet shteti të jap një bonus qeraje, pra për 3 vjet ta paguaj unë qeran, shkozën një shtëpi me normat e banimit, ta paguaj unë shteti qeran, dhe në këto 3 vjet përdori për t'i gjetur vetes një mënyrë sistemimi çfarë do bësh pas 3 vjetësh, se 3 vjetët janë shumë. Është gati një mandat qeverisës. Dhe përveç kësaj, edhe bashkia ka premtuar, edhe qeveria ka premtuar, përfshirjen qoftë në
në kredit afatgjata për banim, qoftë në banesat me strehimit social. Ky është ndryshimi midis 2014 e përpara me 2014 e mbrapa. Pra, nga hedhja në rrugë pa para asgjë se ç'a ndodh në trajtimin me bonus qeraje 3 vjeçare. T'ju pyes, zoti Lame, sepse ju thoni janë 207 objektet. Ndër këto objekte sa kanë qenë apo sa janë me hipotek dhe sa pa? Kjo më pëlqeu kjo fjala me hipotek. Sepse të fut një konceptin bazë të shtetit, që është, këtu do bëhet një rrugë, apo një projekt, një urë, një çfarëdo që të bëhet, një shkollë, një kopësht, do shpronsohen pronarët, dhe ligji thot, ligji i tani është ligji që i 2000-s, kur është bërë, ligji i parë, është më i vjetër ligji i shpronsimit për interes publik, po them këtë që është në fuqi aktualisht, thot që shpronsimi bëhet sipas pronës që kanë të regjistruar në hipotek, në ZRPP. Pra, në rastin konkret, çdo pronar që ka një pretendim për pronë në atë fash, duhet ta regjistrojë në hipotek sepse shpronsimi bëhet mbi bazën e zyrës së hipotekës. Në zyrën e hipotekës regjistrohen dhe shkojnë të gjithë fijet e të gjithë regjistrave të këtij vendi dhe regjistrohen pronat, dhe unë marr pastaj atje pronat e regjistruara atje, pra edhe objektet e legalizuara. Nuk vjet ke Artan Lame, pra ke ALUIZNI-t të thuhet që cilat janë legalizuara që të vinë të marrin lekët. Jo, ju thuhet shkoni e ke regjistruar, pra atje merret një certifikat pronësie në hipotek dhe nga hipoteka bëhet regjistrimi i pronave dhe bëhet pastaj për llogaritja për shpronsimin. Si flasim shifra? Sa janë ashtu? Objektet të regjistruara në hipotek deri më sot, pra me vërtetim pronësie, me certifikat pronësie, janë prap me plus minus, me plus minusin e famshëm, janë rreth 65 që kanë hipotekën. Po, plus janë rreth 300 e ca parcela toke. Sepse ajo ka qenë zonë në kraun, përgjithsisht në kraun e brendshëm të Unazës, pra në kraun nga fusha aviacionit, është tokë me pronar të vjetër. Në kraun e jashtëm është tokë e ndarë me 7501 dhe janë ato rripat e famshëm, ripa, ku kanë qenë tokën që kanë marrë aty fshatarë dhe për cilët do prapë dhe ata do shpronsohen. Pra janë rreth 65 objekte me leje të ligjshme, s'po quaj me leje të ligjshme, sepse janë shtëpi të vjetra, shtëpi me legalizim, shtëpi të privatizuara. Sa janë me legalizim? Janë brenda kësaj shifre 65 të gjitha këto. Midis shtëpi me ishpronar, pra të gjithë kategoritë e mundshme. Dhe ka një disproporcion midis shtëpive, midis banesa, pra 65 si thash, dhe trojeve, prona, që janë mbi 300, sepse ndarjet e pronës me 7501 janë ato rripat shumë të holla, janë 5 metra nga 7 metra rripa, dhe për secili prej tyre do marri pjesën e vetë për shpronsimin për interes publik, sipas pronës që ka pasur. Tani, një pyetje, në këto raste të gjithë që kanë paraqitur kërkesë për legalizim apo janë të legalizuara, bëhet fjalë për një familje apo të gjithë bashkë, për shembull mund të jetë një vilë, janë 3 familje aty, si paraqitet kërkesa për legalizimin? Është bërë? Atëherë, kërkesa për legalizim nuk paraqitet sot. Do të thënë, dhe sa zgjat ky procesi legalizimi? Depoja e legalizimeve është mbyllur në 2014. Pra, shteti i mblodhi të gjitha kush deklaroi për legalizim, dhe nga 2014 është ulur trau, pra ti nuk mund të përfshihesh më në proces, dhe po mbyllet procesi legalizimeve. Nuk dua këtu të bëj historinë e legalizimeve, sepse tashmë nuk ka shqiptar që nuk e di çfarë premtuan ata dhe çfarë nuk bën, dhe çfarë premtuam ne dhe çfarë e bëm. Do të thënë nuk besoj se ka ndonjë që diskuton që legalizimet i bëri kjo qeveri që është sot. Natyrisht nuk i ka mbyllur. Po të kishte bërë në 8 vjet qeveria para ARRSH-së gjysmën e kësaj që kemi bërë neve, fiks gjysmën, të kishte bërë sot do ishin mbyllur. Sepse po të kishte bërë, sepse dhe aq kanë mbetur. Kanë mbetur gjysma e kësaj që kemi bërë neve për ta mbyllur gjithë procesin. Madje më pak se gjysma, afërsisht rreth 1/3 ka mbetur e asaj që kemi bërë neve për të mbyllur, dhe ne e kemi premtuar që brenda këtyre 2 vjetëve në vim mbyllet procesi i legalizimeve. Madje dje kryeministri ishte bashkë me kryeministrin ishim në Fier për të mbyllur procesin e legalizimeve në të gjithë komunat e qarkut e bashkisë Fier. Janë 9 komunat më të mëdha
në vend nga pikpamja edhe ekonomike, se janë komuna bujqësore të mëdha, dhe ishin 8.000 ca legalizime të bëra në këtë periudhë. Kështu që nuk mund na kërkohet llogarinë pse se mbyllni procesin, kur në këtë rastin e Fierit që po flasim për dje, në 8 vjetet e mëparshëm ishin bërë 72 legalizime. Në 8 vjet neve bëm 8.000, në mos gaboj 8.300, se më mund shifrën tamam. Kështu që dhe u mbyll procesi aty. Pra ky kapitull u mbyll. E njëjta situatë do vazhdojë në gjithë Shqipërinë për mbyllja e procesit të legalizimeve. Midis tyre, natyrisht që ka dhe një grup, si që janë një pjesë e këtij grupi të këtushëm, që objekte cilat nuk mund të legalizohen. Tani, me interes është ju pyes në fakt si nisi e gjitha kjo histori, apo historiku, t'i kthejmë historisë, që nga 89-a deri sot, si është historia me këto toka? Historia, unë merr me histori, po nuk është vendi këtu për të bërë histori, sepse historia nuk fillon te 89, fillon përpara te 89. Historia fillon me planin rregullues të Tiranës të 1943-shit, që parashikon një Unazë të jashtme që me logjikën e atyre duhet kalonte mes pyjeve, sepse atëherë nuk arrinte fare qyteti aty. Në gjitha planet e viteve 60-70 ka qenë koncepti një Unaze të madhe të qytetit. E definuar saktësisht se ku do kalonte, si shtrat, është me planin rregullues të 89-s të Adil Çarçanit. Por dhe i plan parashikonte që do kaloj këtu, po këtuja do të thotë këtu 5 metra më këtej apo 5 metra më andej, nuk ishte ky diskutimi dhe për më tepër që edhe gjerësia nuk ishte ajo. E realizuar po me planin e Adil Çarçanit ka filluar nga qeveria Meksi, që është bërë pjesa e parë, nga shqiponjat ke shigjet. Ajo mbahet mend të jetë mod, por dhe ajo bë në nivelin atërshëm të Shqipërisë, të atërshëm qoftë të fluksit ndërtimeve, qoftë fluksit makinave, qoftë të nivelit ekonomik, qoftë të vizionit të kohës, dhe u bë ajo që është sot që është 2-2 korsi. Pa rrugansore, pa trotuare, pa ndarse, pa gjë. Mos harrojmë këtu që po vetë qeveria Berisha, pjesa e Unazës që është bërë nga pallati me shigjeta deri tek kopshti botanik, për të mos thënë dhe për te, jo çat kopshti botanik, edhe tuti deri ke tegu, Unaza është e gjerë 3x3 plus rrugansore, apo jo? Ke deri ke kopshti botanik, jemi të qartë që është plus rrugansore, pra vetë qeveria Berisha, të lutem, vetë në kohën e qeverisë Berisha, dhe është gjë mirë, dhe është gjë mirë do ta bënte nga halli sepse shikoj që nuk e përballonte me fluksin. Pjesën e Unazës që bëri vetë, e bëri të gjerë. Pra e bëri 3x3 plus rrugansore. Që do të thotë që edhe kjo pjesë këtej, se dëgjoj edhe këtë marrëzin që pse ç'është kjo kaq e gjerë, pse zgjeruan projektin. Projekti që sapo mbaroi, që sapo inaugurua është po kaq i gjerë. Natyrisht që rruga që do vazhdonte do bëj më e gjerë. Dhe është normale që, sepse ky është fluksi i qytetit dhe ky është fluksi i zhvillimit të qytetit aktualisht. Rrugët anësore paralele aty janë të domosdoshme sepse duhet kaloj të fokusohen pak tek historia e pronave. Kjo ka bërë këtë çështjen që prap gjithë janë bërë shkencëtar tani nëpër studio, që pse u bë kaq, po pse u bë aq. Nuk e di nëse e sqarova dhe këtë pikë. Pse unë duhet të fokusohem aty ku ka edhe më tepër interes, te historia e pronave në të dy anët e rrugës. Pra, sa janë kthyer ish pronarve, sa janë zaptuar, sa kanë qenë shtet. Aktualisht janë, që të mos gaboj, 4 kategori. Prona shtet, po që mund të jetë në i... Po që ti kapim gjitha kategoritë, prona shtet, që mund të jetë në i kështu, në i cepi ngecur aty në buzë projekt lanës, se nuk lanë gjë për shtet në këtë vënd. Sa janë zaptuar? E hëngrën gjallë shtetin në këtë vënd. Por është si kategori teorikisht. Janë prona të ish-pronarve, që janë të thash përgjithsisht nga krau i brendshëm i Unazës, pra midis Unazës, nga krau nga fusha aviacionit. Dhe pronat, edhe kategoria e tretë janë pronat të ndara me ligjin 7501 apo me ligjin për fermat bujqësore. Këto 3 kategori janë. Plus, në të treja këto kategori, ka vepruar zënja forcërisht e pronës. Dakor, po, a kemi shifra për këto 3 kategori? Mund të tregojmë dashamirës sa duam, dhe është mëse normale që të tregojmë dashamirës, por duhet të vëmë emrin që njeh kodi penal, është zënje forcërisht e tokës. Është shtet apo është private?
Natyrisht që shteti nuk ka vepruar në të kora, po është tjetër histori kur kanë filluar, sepse zënia ka filluar që në vitet 94, 95, kam përshtypjen në atë periudhë ka filluar zënia masive. Aty kanë qenë serat, një pjesë ka qenë me sera, një pjesë kanë qenë tokë bujqësore, e kështu me radhë. Dhe ky ka qenë procesi, si me thënë, që ka avancuar pastaj i zënies së saj. Kam dëgjuar qytetar, i kam dëgjuar këtu, por nuk është i ri për mua si motive, kam dëgjuar me qindra herë në këto vite për shkak të punës, që thonë që po përmend fiks, e thonë të gjithë me një frazë, me identike, kudo që t'jenë. Fraza është e njëjtë. Ja bleva njonit pa letra, çdo me thënë ja bleva njonit pa letra, sepse ku do i besojmë? Besojmë fjalës tani? Se mund të thuash që ma bleve mua, jo s'ma bleve mua. Shteti prandaj është shpikur letra, pikërisht që... Po ku ishte shteti deri tani? Ja, ta them më mbrapa dhe ku ishte shteti. Ja bleva njonit pa letra, thotë, okej, kuptoj këtë pjesë, që do thotë që ai nuk e kishte të vetën ai që ma shiti, se po ta kishte me letra, ja kishte shit me letra. Dhe më thotë që po të erdhi njeri, më thuj mu, po të erdhi shteti, dili për zot vetë. E ke dëgjuar këtë frazë? Po të erdhi njeri, më thuj mu, po të erdhi shteti, dili zot vetë. Nuk i erdhi njeri, i erdhi shteti një ditë të derë dhe i troketi thotë vaj dashur, ky është projekti, të lutem, hajde të merremi vesh se duhet të spostohesh. Ku ishte shteti, thua ti? Mund ta bëjmë këtë pyetje po të ishim në një shtet të stabilizuar qindra vjeçar. Shteti shqiptar përbëhet po nga neve, po nga ata që kanë zënë tokë, po nga ata që dogjën Shqipërinë kohë pas kohë, po nga ata që kanë ndërtuar Shqipërinë kohë pas kohë, pra ne jemi shteti. Ky ishte niveli jonë 92-shin, që e shturëm fare shtetin dhe pastaj kërkojmë llogari ku ishe ti në 92-shin. Ne e shturëm shtetin, qoftë në 92-shin, qoftë në 97-shin. Në çfarë llogari e kërkojmë tani ku ishe ti shtet? Pra nuk është se ishte një pushtues, tu edhe ti themi pushtuesi pse nuk na kontrollove ti. Ne ishim shtetin në 92-shin dhe në 97-ën, që e rënuam me themel dhe tani kërkojmë llogari që ku ishe. Por ka një gjë. Në zonat caktuara të Unazës, dhe këtë e them me përgjegjësi, njerëzit e kanë ditë që do kaloj Unaza, një ditë do kaloj Unaza. E kanë ditur. E kanë vënë këtë shumë bukur dhe është gati e dallueshme edhe pa qenë specialist, po ta shohësh në Google Earth, në zonën nga Pallati me Shigjeta, deri nga mbikalimi që është bërë i madh aty, deri tek Kopshti Botanik, po të shohësh fotografitë e vjetra të përpara se të bëjë Unaza, e dallon që ka një fash ku ka vetëm shtëpia një kaç ose gjëra të vogla të rënuara. Pse është ashtu ajo? Sepse njerëzit nuk ndërtonin atje se e dinin këtu do bëhet Unaza, e dinin. Me dëgjuar me histori me njëri tjetrin e dinin që këtu do bëhet Unaza dhe nuk ndërtonin atje. Dhe prishjet që u bën aty ishin shumë të përmbajtura, kishin shumë pak gjëra, sepse njerëzit nuk kishin ndërtuar atje. Duke e ditë këtë histori, që do kaloj Unaza. E njëjta gjë po vazhdo dhe këtu tani. Erdhi një ditë. Një pyetje, ka rast që ish pronari ka truall pra në atë pjesë, nuk e ka të legalizuar atë që e ka zaptuar, e ka ndërtuar pa leje për ai që e ka zaptuar. Por ai mund të marrë një bonus, ndërkohë që prap ish pronari mbetet pa gjë apo jo? Jo, nuk mbetet pa gjë. Po sepse po të ishte legalizuar do të kishin marrë edhe ish pronari kompensimin e tij. Jo. Po, shpjegoj. Atëherë, ligji i legalizimeve, që përfitoj nga rasti të shpjegoj dhe diçka këtu, që nuk është bërë nga kjo qeveri, ligji i legalizimeve është bërë nga dy njerëz. Shkruar nga Lulzim Basha, ministri punëve publike në 2006, dhe firmosur nga Sali Berisha, kryeministër në 2006. Në rregull? Ai ligj është në fuqi dhe atë ligj po zbatojmë dhe ne. Ndryshimi është midis nesh dhe tyre është që ata e bën ligjin dhe nuk e zbatuan, pra nuk i bën, i premtuan pas legalizimit dhe nuk e bën, neve i premtuam dhe po i bëjmë. Tani vëm ke ligjin. Për çështjen që po flasim. Ligji i legalizimeve parashikon për ishpronarët, po me një nen të bërë po nga qeveria, po nga që në 2006, që ku ka studime, ku ka truall të zënë, ku ka truall me pronar, i cili është zënë zaptuar, ta quajmë si duam, dhe aty parashikon të bëhen ndërtime të larta, pra studimet e qytetit kanë ndërtime të larta, legalizimi ndërpritet dhe duhet futet në lojë dhe pronari i truallit. Pra në qoftë se në një zonë tjetër ku nuk ka ndërtime të larta të parashikuara, pronari i truallit merr vetëm parat e truallit,
Në zona ku ka të parashikuar ndërtimet larta, pronari i trullit duhet hyjë të marrë pjesë edhe si se ta ai drejt i mirë makinizën këtë tokë, do bëhen pallate, pa mund të përfitoj dhe unë si pronari i trullit, po atëre ligji thot, këtu do ndërtohen pallate, po atëre i thot atij që ka zënë trullin. Ti do përfshihesh, do marrësh sipërfaqen e banimit sa ç'ke shtëpia që ke ndërtuar këtu, ndërsa pronari i trullit me ndërtuesin do marrë pjesën tjetër të pallatit. Pra, edhe sikur të mos ishte ky zgjerimi i Unazës që i bllokon tani dhe që i çon në prishje, nuk mund të legalizoheshin ato ndërtime. Aty ku janë me trull me pronar, sepse për shkak të studimeve të qytetit, po me planin rregullues që të Lulbashës dhe tani të konfirmuar të Erion Velis, aty ku ka troje me pronar, nuk ndërpritet legalizime dhe të bëhet pikërisht kjo marrëveshje midis dy palëve për të vazhduar për të marrë shtëpi. Përpara se të shkojmë në publicitet, ku përfundon pjesa e parë, për të kaluar më pas bashkë përsëri në transmetim të drejt për drejt, një pyetje po e drejt për drejt, zoti Lame. A keni ju një përgjigje se si është e mundur që rreth 100 posedues objektesh, 100 plus minus siç përmendi dhe ju, e kanë të legalizuar ndërtesën në të njëjtën vijë urbane, ku shumë tjera nuk janë legalizuar? Pse është bërë diferencim? Atëherë nuk është bërë asnjë diferencim. Dhe këtu në një farë mënyre indirekt po mbroj të themi edhe legalizimet bëra në kohën e qeverisë para ARRSH-së. Ato pak ma vriq me boj që ka bërë. Pra nuk po i hy karakterit që ka legalizu vetëm klubet edhe ato aty ku kanë pas interes, por sidoqoftë nga pikpamje formale juridike, sepse kanë legalizuar mbi bazën e shtratit të Unazës, saqë la Sander Meksi. Kur miratoi Unazën plani i Lulbashës në 2013, e deja e miratoi më të zgjeruar. Më kupton? Pra, legalizimet e para, legalizimet e kohës tyre, ato që kanë bërë, janë bërë me shtratin e Unazës të ngushtë, ky që është sot. Kështu që nga pikpamje formale juridike janë në rregull. Këtë përmendi dhe kryeministri, është moralisht e pa vrastare të themi kur e dëgjon që 40 nga këto legalizime janë bërë në korrik shtator 2013. Pra edhe pas e kishin humbur zgjedhjet. Në shtator 2013 po linin zyrat i kishin lënë, vulën se kishin çuar akoma, vazhdonin legalizohen se donin të nuk duhet të hyj pastaj se si duhet të jenë bërë ato legalizime në shtator 2013, kur po linin zyrat. Por dhe këto i përmendi dhe kryeministri, dhe përmendi dhe një, përmendi dhe prokurorin, me të drejt, sepse ne kemi gjetur aty dhe raste të legalizimeve edhe në kundërshtim me vetë planin e tyre rregullues. Pra me vetë shtratin, projektin e ngushtë të Unazës. Kjo është e pa justifikimi, jashtë çdo imagjinatë dhe pas një lloj justifikimi. Zoti Lama, ka akuza për institucionin tuaj, paktën nga banorët, flasin se ju kanë kërkuar rreth 30 milion lek për të marrë tapin e shtëpisë. Si do t'i përgjigjeshit ju këtyre akuzave? Ti mendon që në një shtëpi që vlen 20 milion, janë kërkuar 30 milion? Ne i bëm një deklarat dhe unë do ta ndjek jo për t'u hakmarr, po për të gjetur një gjë shumë thjeshtë. Ta garantoj me nuk e di çfarë të them, që nuk mund të jetë nga punonjës të brendshëm. Po i marrë të mirë qëna që janë të korruptuar. Pra, përgjithësi nuk ka shtëpi me 20 milion lek aty, zoti Lama. Po pra po thonë 20 milion lek. Të lutem, e bëre pyetjen, do më dëgjosh përgjigjen. Po ta marrë të mirë qenë që janë gjithë korruptuar, përfshirë Artan Lamen. Janë gjithë korruptuar. Këta, duke e ditur që nuk mund bëhet se ka ardhi projekt për tu zbatuar, si mendon ti se mund të bëjnë legalizime aty? Më kupton? Pra, një i brendshëm i sistemit e di që aty je i marrë fund. Pra nuk mund të bëhet ai legalizim, kështu që nuk ka që t'i kërkoj edhe sikur 300 milion tjetë i gatshëm ai t'i japi, nuk ja merr dot ato para, sepse nuk bëhet dot legalizimi. Që do të thotë, edhe në rastin që, pra kjo është për të shpjeguar që nuk mund të jetë nga punonjës brendshëm edhe sikur të qëndroj, pra unë kuptoj edhe situatën e tyre emocionale të ngarkuar që janë gati të thonë çdo lloj gjëje për të ashtu, edhe sikur të ketë bërvakitja kanë thënë, janë gjithë lloj spekulantësh, lloj sekserësh që vinë vërdall institucionit dhe premtojnë çdo lloj gjë të mundshme, çfarë të kapin. Kështu që me këtë i jap, nuk e din në isha i qartë në arsyetimin që përdora, që s'bën vaki që tjetë ndodhi kjo gjë. Me këtë nuk dua të them që nuk ka raste
përtej rasteve të Unazës, nuk ka raste mitmarrje, nuk ka raste korrupsioni, nuk ka raste bakshishesh e kështu me radhë, por prapë përfitoj nga rasti të them që t'ju drejtojmë qytetarëve, madje këtu nuk po të flas ty, dua t'i flas direkt kamerës, mos u merrni me ata që ju thon ta bëj unë me kaq, ta bëj unë me aq. Shkoni, merruni me institucionin, merruni me drejtorët, merruni me Artan Lamen. Mos u merrni me ata që ju thon ta bëj me aq, ta bëj me kaq. Më qartë se kaq nuk kam si. Ka patur raste bakshishesh, për çfarë keni fjalën? Për kë? Atëherë, bakshishi fillon që nga kafja dhe gota e rakisë që i japin punonjësve tan kur shkojnë atje, sepse është për atë që bën legalizimit, mos harrojmë që sot ne bëjmë, po ta jap me shifër tamam këtë. Jemi në tetori u mbyll me 3.400 x. Do ndysheve të para më kujtojnë, për 3.400 shtëpi të legalizuara, vetëm tetori. Ju shikoni çdo javë kryeministrin dhe bën mirë që del dhe në ato që nxjerr raste ku janë zvaritur qytetarët, po të mos harrojmë që për çdo rast që tregohet me gisht atje dhe bëhet mirë që tregohet, janë 100, 200 apo 500 ku qytetarët kanë mbaruar punë pa ju thënë njeri plaç. Dhe pa diskutim ndonjëherë vonohen, pa diskutim ju thuhet hajde edhe një herë, pa diskutim ju thuhet ka humbur kjo letër, do ta sillesh edhe një herë. Po të mos harrojmë, ajo letra që marrin në fund certifikata e pronësisë është dokumenti më i rëndësishëm që merr një njeri në 50 apo 60 vjetët e ardhshëm. Të mos harrojmë që ne sot po nxjerrim nga varri letrat e kohës Turqisë, tapit e Turqisë me cilat po marrin prona e po kthejmë prona. Imagjinoni çfarë rëndësie ka ajo letër dhe imagjinoni se sa e rëndësishme është të bëhet me kujdes. Ju keni hasur në rastet punonjësve që janë korruptuar? Fjala korrupsion është e rëndë. Kemi hasur në raste më shumë të dyshuara. Unë do të thoj edhe vetëm një gjë që më bën realisht krenar në një farë mënyre, për te gjithë mërzisë që shkaktohet. Në këto 4 vjet në këto emisionet investigative nuk më rezulton asnjë rast investigues tek ALUIZNI. Tek ALUIZNI. Më gjej janë 4-5 institucione nga këto emisionet investigative, nuk ka asnjë rast të ALUIZNI. Në qindra për të mos thënë mijëra raste denoncimi të gjithë gjërave. Me këtë as dua të ngrej ALUIZNI dhe të ulë të tjerët, as dua të them që sepse atje është një ushtri të djemsh dhe vajzash që merren me këtë punë dhe që mbajnë një përgjegjësi të jashtëzakonshme, sepse kuptohet se çfarë rëndësie kanë ato që denoncojnë për institucionin tuaj, do thotë që shpifin. Si puna e këtij që po ta thash pra, ta thash, nuk bën vakitje një i brendshëm që i kërkon këto para se i brendshmi e di që nuk bëhet ajo shpif. E kuptoj. Mirë, zoti Lame duhet të anoncoj publicitetin, më pas do të kthehemi në studio me ju lutem me shifra konkrete sa objekte janë të para viteve 90, sa ju ka dalë pronari, sa janë tokshte që ju thatë është një shifër e papërfillshme për t'i sqaruar më mirë. Publicitet, kthehemi pas pak në pjesën e dytë. Kthehemi në studio, jemi në transmetim të drejtë për drejtë nderuar shikues me zotin Artan Lame. Në fakt shkruajnë shumë banorë, qytetarë në adresë të emisionit Kjo Javë dhe pikërisht për objektet dhe ndërtesat e para viteve 90 ka shumë të interesuar, zoti Lame. Çfarë përgjigje japim? Jo, ndërsa ti lexoje mesazhet aty, mua këtu nga mbrapa shpinës kameramani juaj më bezdisi pozitivisht, pra më kapi për këmishë dhe më thotë shiko se shtëpia ime është e ndërtuar para 90-s. Po pra janë këto banesat këtu në Shkozë. Nuk duhet të ta fus këtu në kamera kameramanin. Kjo më ndodh gati në gjithë studiet që vete, që kanë probleme legalizimi, madje jo thjesht probleme legalizimi dhe këtu desha prapë të kthejmë asaj gjësë mirë të institucionit, probleme me çështje pronash, hipoteke, kthim pronash, legalizimi, avokatie, gjyqesh e gjitha, më kapin mua ose kapin ving nga institucioni jonë, sepse në një farë mënyrë ka marrë një lloj që në një mënyrë apo në tjetër mbaron punë, pra të çojnë diku, pavarësisht se dhe fakti që edhe çështjen e ndërtimit para 90-s, qeveria ngarkoi po ALUIZNI-t me invendim të para 3 muajve të korriku të këtij viti, pikërisht sepse është një proces i filluar për regjistrimin e shtëpive të ndërtuara para vitit 90, procesi i filluar që në
6 në mos gabojmë, është bërë VKM-ja e parë për këto godina dhe i falimentuar në gjithë qeverit në gjithë kohrat. Deri sa qeveria përfundimisht tha ja ngarkoi ALUIZNI-t me këtë VKM-n e korrikut. Që do të thotë, logjika është e tillë. Legalizimet kanë të bëjnë me shtëpiat e ndërtuara pas në thënjishit. E këtej, pra shtëpiat e ndërtuara pa leje, se komandanti i vërtet nuk lindet ndërtoje pa leje. Të gjithë shtëpiat para në thënjishit janë në shumë raste për shkak se ndërtoheshin vërtet me leje, por nuk regjistroheshin hipotekë sepse nuk kishte nevojë të regjistrohej, erdhi një moment që të regjistrohej në atë shtet. Dhe sot rezultojnë të paregjistruar në hipotekë. Pra janë shtëpi të ligjshme dhe të tilla ka edhe tek Unaza, të tilla ka e disa është stoku i këtyre banesave në rang republike që ju ngarkuan ALUIZNI tani për llogaritjet nga 30 deri në 60.000. Dhe përfshir këtu dhe rasti i kameramanit këtu mbrapa kurizit tim, i cili ka të njëjtin problem, dhe cili të unë duket parë ty në sy, po ja them që po na dëgjon dhe ai vet, po i them për këto banesa do paraqitesh ka ALUIZNI ose do presësh për të bërë njërë aplikimin, sepse ai është me dëshirë, nuk është si çështja e... Po cili ishte komandanti i vërtet, për kë kemi fjalën? Cili ishte komandanti? Ai që ka vdekur 85-ën. Dhe për këto shtëpia duhet paraqiten të bëjnë kërkesë ka ALUIZNI që duhet ta regjistrojë, pa kam një shtëpi të ligjshme të ndërtuar para 90-s, shtëpia e ligjshme mund të jetë që kos Turqisë, sepse Berati, Lagja Kala, një pjesë e mire e Korçës, lagjet e vjetra, një pjesë e mire e Gjirokastrës, lagjet e vjetra, janë të paregjistruara, asnjëherë, nuk ekzistojnë në letra. Dhe për këtë arsye, qytetarët duhet bëjnë kërkesë ka ALUIZNI të hapin dosje për të bërë regjistrimin e banesës tyre. I tillë është ky rasti që sapo folëm i kameramanit tu, i tillë është rasti që ke lexuar ti aty në mesazhe dhe aty dhe të tilla janë disa raste në Unazën e Re. Në një studio që isha para disa ditësh, një nga banorët që ishte atje, që aktualisht duhet të jetë akoma në demonstrat në këto momente, me shpresën që tjetë mos ftohet deri të hënën, sepse unë i kam thënë publikisht do vish të hënën, do ke ALUIZNI, të merri me shtëpinë tënde, se tha që shtëpi e kam ndërtuar në 81-shin. Që do të thotë që është shtëpi e ligjshme e pa regjistruar asnjëherë. Duhet vi ta regjistroj. Në këtë temë pastaj dalim një temë tjetër në këtë vend, që ka të bëjë me urrëtitjen që kanë shqiptarët për letrat. Në rregull? Që do të thotë, jo të lutem, një minutë. Po jo, më lini me mua tani që të ndërhyet ju flas. Që do të thotë ti nuk mund të kujtohesh për shtëpinë tënde kur të vjen lumi ke dera. Ju thoni, duhet të qëndroj pak sepse merru me dokumentacionin që përpara ti je i regjistruar në hipotekë, sepse ky po të ishte i regjistruar, ky zotëria që tani është demonstrat, po të ishte i regjistruar dhe është faji i tij që nuk është regjistruar. Sot do i thuaj thjesht ri në shtëpi, sepse do të vi njoftimi për të marrë paratë e shtëpisë që do të merret, që do prishet për shkak të Unazës. Tani unë duhet të qëndroj pak, ju përmendët pak më parë komandanti vërtet dhe flisni për 85-ën. E themi ironie se mos më sa ai duhet tani që të thonë enveristët morën prapë pushtetin. Po jo, duhet të dajmë pak gjërat zoti Lame. Ishte diktatori vërtet, jo komandanti vërtet. Komandanti sepse ai në të folmen e përgjithshme, ti nuk e ke arritur atë kohë, unë që e kam arritur, e di më mirë, ka dy shtresa. Ata që ishin që merreshin me ushtrinë, që kishin historinë e vjetër të luftës e këto e quanin komandanti. Dhe pavarësisht se ishin fandaksur, ishin rrjedhur nga mend, vazhdonin ta quanin komandanti. Dhe unë e them me ironi këtë. Po pra, do të thënë se mendoni seriozisht. Jo, natyrisht. Zoti Lame, nga 2014-a e këtej. Dakor, nga 2014-a e këtej. A ka patur më ndërtime në Unazën e Re në pjesën që përflitet? Ka. Sa? Atëherë, në mos gabohem prapë me gjithmonë ato plus minuset. Unë të thash janë 17 objekte, të cilat ne nuk i kemi identifikuar, sepse nuk janë fare në listat e ALUIZNI-t, që do të thotë o janë këto shtëpia që nuk na hapën fare derën ose nuk kanë njerëz brenda. Sepse ju i keni grupet e punës apo jo? Po, ato të përbashkëta, thash. Ose janë dhe shtëpia që janë ndërtuar pas 2014-s që nuk mund të përfshihen në procesin e legalizimeve, sepse u tha basta, u mbyll kjo histori me 2014-ën. Nuk mund legalizohen më shtëpi të ndërtuara në tokën e tjetrit. Është tjetër gjë të ndërtosh në tokën tënde, qoftë pa leje, do paguash një gjop, një gjë, po është tjetër gjë të ndërtosh në tokë. Pra kur flisni që nuk e kemi identifikuar, do të thotë janë rastet që nuk e kanë hapur derën, pra si e kontrollon shteti territorin?
Po shteti nuk të rëzon derën me zorë. Ati do t'i vej një ditë atëherë, do t'i vej një ditë një letër në derë, do t'i thoi, zotëri dashën, qofse brenda një jave nuk dorëzon letrat ku shje që të dim se qashu, do t'vi buldozeri ke derën, qofse ti nuk hapas derën për të të marrë letrat të të shojmë që qarë meriton tani si të asulmojmë kalan me shkallë. Pra janë 17, po natyrisht, sepse u fut prap politika në mes, dhe i bën i acaron njerëzit. Natyrisht që është situata e vështirë. Se do të kuptoni dhe situatën e këtyre, janë dje me vajza ata, këto grupet e punës të përbashkëta, cilat me letra dhe me harta në dorë duhet shkojnë derë më derë dhe duhet të dëgjojnë edhe lloj fjalësh. Dhe prapë me durim duhet ta dëgjojnë, qoftë dhe duke ulur kokën, sepse kuptojmë edhe situatën e nervozitetit dhe emocionale që është këta njerëz, se nuk është gjë e vogël dhe mua më bëri përshtypje dje ajo që tha Gramozrushi në Fier, që unë e kuptoj shumë mirë, domethënë ti prishësh shtëpinë tjetër dhe ti thuash, qoftë duke kur merr dëm shpërblimin, do t'i thuash dil nga shtëpia. Pra është një prishje e rehatit, pa diskutim që është. Është vepër penale ndërtimi pa leje? Po, është aktualisht është vepër penale. Në momentin që ju keni grupet e përbashkëta të punës, si funksionojnë këto grupe, zoti Lame? Sepse duket vërtet sikur situata është bërë alarmante pikërisht tani që po flitet shumë për projektin, apo jo? Pra, deri dje, këtyre banorëve ju janë marrë taksat, apo jo? Janë taksa pagues të rregullt. A do të paguani as taksa? Jo. Ti paguan taksa? Po patjetër. Po pse s'duhet paguante? Unë Pa shkuar ke pyetja dramatike që ti ke zënë herë shtëpi tokë pa leje? Jo, pra jo, unë jam këtu për të pyetur në emër të atyre banorëve që janë aty. Janë taksa pagues të rregullt dhe nuk por dhe ti je qytetar, si dhe unë je qytetar e Republikës Shqipërisë me të drejtat plota si gjithë të tjerët. Në rregull? Dhe edhe ai që po ndodh aty na intereson të gjithëve. Të thash, sepse dhe ato para që do marrin këta njerëz dalin nga xhepat tanë. Dhe nuk po them që jo s'duhet dalin, po them po, ne shqiptarët që nuk kemi ndërtuar pa leje, po bijem dakord që do japim nga parat tona për ta. Por, natyrisht, po. Dhe më pas, ata persona, që mos t'i kthehemi përsëri debatit, që ju shpjeguat. Për ty është kujtuar njëri të thojë që ku jeton, Nuk është të çështja aty zoti Lame, thjesht ka njerëz nuk mund të sepse dëgjuam kryeministrin fjalin do dëgjosh edhe kundër fjalin. Mirë, pra dakord. Duke dëgjuar edhe kryeministrin, ka nga ata persona që sepse janë marrë, është i mori me emër konkret kryeministri që kanë Kryeministri tregoi kujdesshëm të përmendte vetëm me emra pa mbiemra. Mirë, pra dakord. Pikërisht për këta persona. Po. Ajo është pjesa, nëse pjesa e këtyre është dramatike, ndonjëherë është dhe shumë e rëndë dramatike. Ta thash, sigur edhe ata që do t'i marrin parat e plota për banesat, është shqetësim. Sepse do detyrohen që me parat që do marrin nga shteti, shkoj të blejnë një shtëpi tjetër, që është prapë shqetësim. Do dalë që këtu, do shkoj, më prishet rehati, megjithëse gjithmonë kanë qenë me frikën që një ditë do kaloj projekti këtu. Por është prapë shqetësim, nuk e vën diskutim që është shqetësim. Dhe është një situatë e rëndë. Por, dhe problematike. Por, ajo që e bën të pa tolerueshme dhe të pa suportueshme dhe të pa durueshme, qoftë për ne, që nuk kemi ndërtuar pa leje, qoftë për ata që kanë ndërtuar pa leje për hall koke, janë ata që kanë ndërtuar nga 2, nga 3, nga 4, nga 5, nga 6 dhe nga 7 shtëpia pa leje. Diku i kanë të legalizuara, diku të pa legalizuara dhe janë aty tani duke na kërkuar llogari. Kjo është jashtë çdo lloj koncepti. Por, përsa është moralisht e pa tolerueshme, është e ligjshme. Sepse ligji i legalizimit që ka bërë ata dy zotrin që thamë, nuk parashikon që ti të kesh të legalizohet vetëm një objekt. Kur ju pyeta për 2014 e pas nëse ka pasur ndërtime pa leje, po na ndjekin shumë zoti Lame dhe ka mjaft qytetarë që shkruajnë një pyetje. Po kur fatos Nano me Makbule Çeçën në 2003 priste shëritjen e këtij segmenti rruge duke konsideruar si segmenti i parë i Unazës madhe, më pas u ndërtuan trotuare, u mbollën pemë. Banorët që ndërtuan në krah nuk duhet mendonin se Unaza u ndërtua do të ketë më zgjerim të saj? Atëherë, më futa shumë thellë në 2003, megjithatë, unë po të rithem të njëjtën gjë. Qyteti 2003 nuk është me qyteti 2018-ës. Dhe po të them, në 2003 e filloi Sander Meksi dhe përfundoi Fatos Nano atë rrugë në 2003 dhe deja në 2008, 2009, 2010, po Sali Berisha, pra pa kaluar as 5 vjet, 7 vjet, ribëri projektin të zgjeruar. Rruga nga Pallati me Shigjeta tek Kopshti Botanik është 2 fishi i kësaj që firmosi që preu shiritin Fatos Nano në 2003. Pse? Sepse zhvillimi, shpërthimi
i qytetit ishte i papërmbajtshëm. Dhe zhvillimet e qytetit ishin të papërmbajtshme. Nuk e përballonte dot me ajo. Kjo është arsyeja që pse e ndryshimi të gjës. Dakor, duke kaluar 2 ditë më parë, ishte vetë Kreu i ARRSH-së, zoti Qëndro, që lajmëroi për ndryshim të procedurës trajtimit shtëpive që preken pjesërisht nga projekti. Sipas zotit Qëndro, do të caktohet inxhinier të sigurisë për të përcaktuar nëse pjesa e godinës që nuk preket nga projekti mund të qëndrojë në këmbë dhe t'i shpëtojë prishjes. Ju a jeni në dieni të këtij ndryshimi? Unë nuk e kam dëgjuar zotin Qëndro, por nuk e besoj kurrë që ai si teknicien të këtë thënë që po ndryshojmë procedurën. Nuk ka ndryshuar asnjë gjë në procedurë, është e njëjta, ndoshta është gabim i juaj në themin zbarret, por nuk ndryshon asgjë në tem. Ja, 1 minutë. Kjo procedurë është përdorur në të gjithë, nuk ka asnjë procedurë ndryshe kësaj radhe. Është e njëjta procedurë që ka 15 vjet që përdoret në Shqipëri për shpronësimet për interes publik. E njëjta procedurë. Edhe kjo që ka thënë zoti Qëndro, është një gjë që është bërë edhe herë të tjera, që do të thotë, në qoftë se ti shpin, të lutem, ma jep njërë nga letrat që me cilën s'ke më punë, të lutem do ma ja për atë. Stilolapsin. Bravo. Faleminderit. Atëherë, nuk e di, më ndjek do të kamera në letër? Nuk e besoj se mund fokusohet aty, gjithsesi mund ta tregoni ke kamera. Po mundohet dhe pastaj ngre. Në qoftë se kjo është ajo, të themi, sipërfaqja e tokës që ke zënë. Dhe këtu është banesa jote, dhe kjo është banesa, dhe këtu kalon rruga, po e quaj kështu kalon rruga, pra kjo është pjesa që të zë, atëherë nuk e prishim të shtëpi vetëm për të cepin këtu. Pra kjo është ajo që ka thënë zoti Qëndro, që do thotë do shohim me inxhinierët, a ka shtëpi nga këto që mund të shpëtohen? Tani do ngrihet na thonë edhe që po pse kjo shpëton ndërsa imja do prishet e gjitha? Nuk ka kuptim. Pra e gjitha, më kuptoni, sepse kur ndërtojmë të gjithë pa leje, ata që kanë ndërtuar pa leje, natyrisht që rruga dikujt i bie, pastaj dikujt nuk i bie. Nuk mund të thoj pse më ramua si bie komshiut. Duhet kemi edhe pak solidaritet njerëzor në këtë histori. Dhe kjo është një nga ato raste të solidaritetit njerëzor. Pra aty ku objektet kapen pak, do mundohemi t'i shpëtojmë. Te këtu kjo lexohet ndonjë pyetje qytetar është zoti Lame, po këto që kanë marrë lejë legalizimi, por jo hipotek për tokën, sepse s'ka dalë VKM, si trajtohen? Të marrin letrat dhe të shkojnë në ZRPP. Jo, s'duhet të shkojnë fare në ZRPP. Të rinë në shtëpi dhe të presin, sepse është ALUIZNI që e çon tani dhe bashkëpunim me ZRPP-n, bën regjistrimin e lejeve të legalizimit dhe ata hyjnë automatikisht në listën e shpronësimit. Edhe diçka, po ndërtesat që kanë leje ndërtimi nga 1991 dhe vendim të gjykatës faktit për shtëpi, çdo të bëhet pasi ZVRPP nuk e regjistron. Pse nuk e regjistron? Kjo është një pyetje që vjen. Atëherë, edhe këto raste të paraqiten pranë drejtorive të ALUIZNI-t dhe drejtorive, ky nuk është hall që ka të bëjë shumë me urdhë dhe letrën, se kjo akoma pyetje për të bërë. Ky rasti që më fole nuk është rast që ka të bëjë me ARRSH-sën, po ka të bëjë, besoj unë, duhet të jetë çështje midis ZRPP-s, pra zyrës hipotekës dhe bashkive. Megjithatë, hajdeni se duhet të thuash arsyeën pse nuk ja regjistrojnë. Pra ka një arsye që i thonë nuk ta regjistrojnë. Megjithatë, hajdeni ke zyrat e ALUIZNI-t, pra ke stacionit trenit dhe paraqiteni si rast, sepse nëse ka mundësi apo shteg ligjor për të regjistruar apo të kuptojmë problemin përpara se të japim një zgjidhje. Të gjithë, po ama nuk ka tipologji që nuk po trajtohet. Thash, janë 8 tipologji objekte të ndryshme deri tani. Duke zgjeruar diskutimin tonë, zoti Lame, duke futur edhe pjesën e zonës Farkës, zonës së Shkozës, Bregut Lumit, Paskuqanit e tjera, keni ju një llogaritje se sa është numri i familjeve në total që skualifikohen? Jo. Nuk ka ende, sepse është ende ajo pjesa e shtrati i sakt. Sa ai duhet, pastaj këtu të fillojnë që ja e spostuan që të më bjerë mua, e shtuan që të më prishin shtëpinë mua e kështu me radhë. Kaq duhet që të fillojnë njerëzit. Siç fillojnë me atë teorinë që e shtyn nga ana tjetër që e shtyn këtej nga ana ime që të prishë shtëpia ime. Po mirë, do ishte nga ana tjetër do prishë shtëpia, pra një shtëpi do prishej. Të ratë ty të prishë. Pse? Sepse të dy jeni pa leje, shtrati kaloj këtu ke ty. Po, do t'i qëndroj përsëri kësaj, po përgjigjet zotria i pak më parshëm se që ju e pyetet. ZVRPP thot nuk e regjistron pasi ka një VKM që e ndalon regjistrimin. Po si ta them unë, se unë bëra një pyetje, ai thot një përgjigje. Do bëj një tani do dëgjoj përgjigjen time, do bëj një pyetje tjetër, do shtoj një gjë tjetër. Për cilën çfarë VKM-ja ka që ndalon. Prandaj po i them,
Atëherë, e ka nga unë, në qoftë se e ka emrin aty? Duhet jetë... Po ma gjithë emrin, unë do të shnoja që tani dhe do të thoja do shkosh të hënën në zyrën e hipotekës Tiranë dhe do pritesh, po më duhet emri, dhe do pritesh për këtë çështje. E qartë. Që të shpjegohesh me ZRPP-n, po, i them zotrisë, unë do flas me zyrën e hipotekës Tiranë për ta pritur të hënën zotrin dhe për të parë se ku është problemi i tij. Por unë si ta them tani se si e ka problemin. E qartë. Janë të shumë që shkruajnë, unë në fakt nuk mundem të fokusohem të gjitha sepse janë edhe probleme të tjera që nuk i përkasin diskutimit që ne flasim, por për pjesën e legalizimit të shtëpive. Duhet që qëndrojmë përsëri tek pyetja që unë ju bëra pak më parë. A ka projekte të tjera që janë në plan dhe që do të shkaktojnë këtë që ne po shohim sot, që do të ketë shtëpi që do të fokusohen për të prishur, për të skualifikuar? Ditën që ky vend do ndërtohet, do ketë shtëpia që dhe qytetarët në pjesë të tjera të Shqipërisë. Në pjesë të tjera të Shqipërisë nga Konispolin theth. Ju nuk i pëlqeni shifrat dhe sigurisht nuk ka... Jo, unë jam inxhinier dhe unë pëlqej shifrat, po pëlqej shifrat të sakta. Po nuk e keni të sakta. Po si të them, sa shtëpia do prishen në Shqipëri për projekte. Për gjithë pjesën e Unazës madhe që u pyeta nga të dyja krahët. Edhe për atë të përgjigja, që nuk mund t'jap shifra, për sa kohë nuk ka një projekt përfundimtar dhe të miratuar. Mirë, vetë ju lind pyetja, duhet ketë një ligj të posaçëm për këta banorë në mënyrë që të mos përsëriten situata të tilla si kjo që po shohim tani për projekte tjera, siç thoni ju, nga veriu në jug. Këtë kërkoja opozitës që doli në rrugë. Nëse mendonin që duhet bërë ndryshe, opozita duhet të kërkuar ndryshimin e ligjit. Edhe aty ta bënte debatin pastaj, pranon apo se pranon shumica që ta ndryshoj ligjin. Ligji, unë po them, po unë veproj mbi ligjin që është sot. Po lexoj një mesazh tani, në fakt, jo për të bërë replik me ju, zoti Lame, sepse ju thatë në asnjë emision investigativ nuk ka dalë asnjëherë ALUIZNI, edhe unë nuk dua ti mshoj fort kësaj, por është një qytetare te u tableta, nëse mund ta themi, thot. Ju lutem pyeteni pak zotin Lame, pasi jemi rast unikal që kemi paguar një shumë kaq të madhe dhe për fajtën e punësve dhe korrupsionit punonjësve të ALUIZNI-t nuk kemi marrë lejen. Po, çfarë? Akoma. Po si ta them ndonjë se si ka marrë? Jo, që do të thotë që mes radhëve tuaja ka edhe punonjës të korruptuar. Ju e thatë me se thot njëra aty. Gjithsesi. Çfarë po thoj, jo, të lutem, një minutë. E nisë çoj deri në fund. Çdo më thën, s'kemi marrë lejen. Për çfarë arsye? Më thoj arsye. Dhe nuk më përgjigjet edhe diçka sa zgjat kjo pjesë e legalizimit. Po prit pa një minutë, mos i hidh, të lutem, mos hidh. Po mirë, është një pjesë thjesht për të përgjigjur. O duhet ta thuash edhe emrin e zonjës. O duhet ta thuash edhe ti çoj, atëherë mund të ma kalosh edhe këtë mesazh, ma kalo jo këtu, po ma kalo mua me ashtu, me ka irritim, sepse ma kalo mua me mesazh, pastaj në telefonin tim, edhe do ta verifikoj unë. Por është, shikoj, edhe që në parim. Ne në kohën tonë u bën legalizimet masive. Sa ishte qeveria para ARRSH-së, njerëzit e kishin dëgjuar historinë e legalizimit, gjithë e premtonin, nuk bëhej dhe ishin rehat në shtëpitë e tyre kur të bëhet për të gjithë thonin. Dhe as u irritoheshin as i kapte frika. Tani që panë që po bëhen, sa më pak të mbeten, ata që mbeten bërtasin më shumë dhe kanë të drejtë bërtasin, sepse shohin që vapori po ikën, pra është mbushur dhe po ikën, dhe ata s'kan hipur akoma. Një pjesë do i vi radha, një pjesë nuk do legalizohen dot asnjëherë për ato arsye që tham, të projekteve e kështu me radhë, dhe kjo pjesë sa më pak që mbeten aq më shumë bëhen agresiv, po përdori fjalë pak të rëndë, agresiv. Por sepse ndihen të riskjuar. Dhe janë gati të imagjinojnë çdo lloj skenarit dhe komplotit mundshëm, s'ma bëjnë se duan para, s'ma bëjnë se janë pa zot, s'ma bëjnë se mësillin vërdallë, gjitha me radhë, për t'i dhënë shpjegim që pse nuk ma bëjnë. Pse nuk legalizohet shtëpia ime. E dëgjoj pa fund këtë histori. Pra, është legalizuar komshiu këtej dhe ky këtej s'bëhet e imja. Kur shkojmë e shohim pastaj në projekt, aty ka një rrugë ose i kalon një shtyllë elektriku sipër. Kur ja thua këtë, mbeten. Pastaj thotë, po pse ai tjetri legalizohet? Po pra se ai nuk ka ndërtuar po shtyllë siç ke ndërtuar ti. Nuk e di rastin e zonjës, se mund të ketë edhe të drejtë. Do doja sidoqoftë ma dërgoje. Dhe një pyetje të fundit për ta mbyllur këtë intervistë gjatë, zoti Lame, qeveria ka përret ligjin e ri për bashkimin në një të institucionit të pronave. Çfarë rëndësish do të ketë, si do të funksionojë? Nuk është çështja e bashkimit, ai është mjeti, bashkimi i institucioneve, mjeti për të bërë reformën. Dhe bëhet fjalë për reformën më të madhe në fushën e pronave, unë
ma lejoni, me qenë se merrem me histori, të them, në fushën e kadastrës në këtë vend, reforma më e madhe nga viti 1912. Sepse Naltmadhënia e nisi dhe nuk e bëri asnjëherë, nuk e bitisi dot. Komandanti nuk i duhej fare kadastrës se i kishte gjitha në xhep. Këto 20 ca vjet kemi bërë vetëm lëmsh gjithë Shqipërinë dhe reforma aktuale është realisht reforma më e madhe në fushën e kadastrës dhe të regjistrimit pronës në Shqipëri. Pastaj, bashkimi i agjensive këto është thjesht mjeti për ta realizuar këtë. Zoti Lame, unë ju falenderoj shumë që ishit i pranishëm në studio. Këtu shkruajnë pafund, unë nuk mundem t'i përgjigjem apo t'ju pyes për gjithë qytetarët që shkruajnë. Ju falenderoj për këtë intervistë. Faleminderit e juve.